Presidenti Trump thot se nuk ka bërë asgjë të gabuar në bisedën me presidentin Ukrainas. Sekretari i Shtetit Pompeo thot se politika amerikane për Iranin po funksionon. Vazhdojnë protestat pro demokraci në Hong Kong. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari. Unë jam Kejda Kostreci. Do t'ju njohim sot me pasojat e tërmetit në Shqipëri si dhe do t'ju sjellim mendimet e disa qytetarëve pas këtij tërmeti. Presidenti i Kosovës, Hashim Thaçi, ishte në shtetin e Iowa këtu në Shtetet e Bashkuara, ku dha një intervistë për Zërin e Amerikës që do ta ndiqni gjatë emisionit. Qytetet e vogla në jug të Shqipërisë, megjithëse po njohin investime, nuk po arrin të sigurojnë një jetesë të qëndrueshme për banorët. Do t'ju njohim me disa nga këto probleme që hasin banorët e memaljet. Presidenti Amerikan Donald Trump tha sot se nuk kishte bërë asgjë të gabuar në një bisedë telefonike me presidentin e ri të Ukrainës, duke u referuar lajmeve se zoti Trump e kishte nxitur atë që të bënte hetime lidhur me djalin e ishnëm presidentit amerikan dhe kandidatit demokrat për president Joe Biden. Duke folur me gazetarët, zoti Trump e cilësoi telefonatën me presidentin Volodymyr Zelensky si absolutisht të përkryer. Biseda me të ishte përgjithsisht për ta uruar, kryesisht për korrupsionin e madh, tha presidenti. Kishte të bënte kryesisht me faktin se ne nuk duam që njerëzit tanë, si nën presidenti Biden dhe djali i tij, të kontribuojnë në korrupsionin që ekziston në Ukrainë, tha zoti Trump. Sipas njoftimeve të medias, presidenti amerikan e kishte nxitur zotin Zelensky rreth 8 herë gjatë bisedës telefonike që të hetonte të birin e zotit Biden. Sipas disa burimeve, synimi i zotit Trump ishte që të binte zotin Zelensky të bashkëpunonte me avokatin e tij, Rudolph Giuliani, për një hetim që mund të sabotonte zotin Biden. Ministri i jashtëm Ukrainas, Vadim Priatskajo, të shtunën mohoi që zoti Trump i kishte bërë presion zotit Zelensky gjatë telefonatës. Sekretari i Shtetit Mike Pompeo thot se Shtetet e Bashkuara po punojnë për gjetjen e një zgjidhje diplomatike të tensioneve me Iranin, që po fajsohet për sulmin ndaj komplekseve saudite të naftës, por ai paralajmëroi se nëse diplomacia dështon, presidenti Donald Trump do të marrë vendimet e nevojshme për të arritur objektivat tona. Zoti Pompeo i tha televizionit ABC se vendimi i fundit i administratës amerikane për të dërguar trupa shtesë të mbrojtjes ajrore amerikane në Arabinë Saudite do të përmirësojë aftësitë dhe do ta bëjë më të vështirë për Iranin. Presidenti iranian Hasan Rouhani tha sot se prania e forcave të huaja në rajonin e Gjirit Persik do të krijonte pasiguri. Sekretari amerikan i mbrojtjes Mark Esper tha se forcat amerikane në rajon do të ishin të natyrës mbrojtëse. Protestuesit në Hong Kong vandalizuan një stacion metroje dhe shkatruan një flamur kines sot gjatë një fundjavë tjetër demonstratash pro demokraci. Mira vetë u mblodhen gjithashtu para një qendre tregtare në Shatin. Protestuesit më pas ngritën një barikadë nga ana tjetër e rrugës dhe i vunë zjarrin. Policia e ndërhyrjes së shpejtë përdori gaz lotësjellës për të shpërndarë disa nga protestuesit. Ndërkohë, Hong Kongu ka reduktuar qasjen në trenat dhe autobusët për në aeroport në një lëvizje që ka si synim të shmangë protestat antiqeveritare në një nga aeroportet më të ngarkuar të botës. Tunizianët hodhën sot votën për presidentin e ardhshëm mes rreth 25 kandidatëve dhe rezultatet jo zyrtare lënë të kuptohet se 2 kandidatë jo nga sistemi tradicional politik kryesojnë. Mbi 7 milion vetë kishin të drejtën e votës në zgjedhjet e dyta të lira presidenciale të vendit, 5 vjet pas të ashtu quajturit revolucion i Yaseminëve. Kandidatët janë në garë për të zëvendësuar presidentin 92 vjeçar Beji Qaid Essebsi që vdiq në korrik. Parashikimet janë se do të ketë një raund të dytë votimesh. Në Tiranë vazhdon midis qytetarëve një atmosferë tensioni pas tërmeteve në fundjavës. Zyrtarët po përpiqen të ndihmojnë qytetarët e dëmtuar, ndërsa bashkia shpalli një lëvizje solidariteti. Korrespondenti ynë Iliriana Golli njofton nga Tirana.
Edhe pse Tirana nuk ishte epiqendra e tërmeteve të kësaj fundjave, por ishte dursi, mira banor të kryeqytetit kaluan me spanikut një ditë-natë të shqetësuar dhe disa dhjetra prej tyre përfunduan në urgjencat e spitaleve me dëmtime të lehta. Shumë banor të Tiranës e kaluan fundjavën në përsheshe dhe lulishte nga frika të futen nëpër pallate. Ata thonë se prej shumë dekadash nuk mbajnë mend një tërmet të tillë në kryeqytet. Me fjalë ishte një tmerr, një panik i vërtetë. Domethënë, unë kam dëgjuar dhe të tjerë, domethënë, kam dhënë tërmetet të tjera që kanë thënë, po i kësaj magnitudë, kësaj shkallë kaq të lartë, kisha kohë pa nder, pa përjetuar. Për shembull, ditën vitin 79, unë kam qenë për shembull vullnetar në tërmetin e Bacallikut. Kam qenë aksion në të. Dhe atëherë ka qenë një tërmet shumë i madh, shumë i fuqishëm, sa u shkatruan shumë shtëpi në Shkodrën. Në Bacallik, po nuk u ndjej shumë Tiranë, unë ndjej në Shkodrë, domethënë rrafshoj Shkodrën. Në ato rrethinat e Shkodrës që janë. Ishte goxha e ndjeshëm se ne jetojmë në katën e 7 të pallatit dhe unë ndjej goxhat. Tronditja, kemi dalë direkte jashtë, domethënë jashtë pallatit. Po. Edhe shumë i frikshëm ishte. Ja ju. Lëkundje të forta. Jeni pak në moshë të thyer, keni ndjerë ndonjë tërmet kaq të fortë në Tiranë? Jo, se kam jo. Qeveria po zhvillonte një mbledhje live në mesnat kur një lëkundje tjetër e fortë tërmeti goditi kryeqytetin. Godina po lëkundet, tha ministri i Brendshëm Sandër Leshe, ndërsa po raportonte mbi masat ndaj pasojave të tërmetit të drekës kaluar. Prefekturat dhe bashkitë kanë krijuar struktura gatishmërie, po përpiqem të mos më lëkundet zëri mua, se godinë po lëkundet. Ashtu si shumë pallate në Tiranë dhe Durrës, edhe ndërtesa e kryeministrisë ka marrë plasëritje të dukshme në një nga muret e jashtme prej tërmetit. Qeveria i kërkoi administratës të evidentojë dëmet e tërmetit me saktësi si dhe të ndihmohen familjet në emergjencë. Bashkia e Kryeqytetit nga ana e saj shpërndau në rrjetet sociale një thirrje për ndihmë ushqimore dhe materiale të tjera në ndihmë të familjeve të dëmtuara. Disa firma tregtare dhe supermarkete u përgjigjen menjëherë. Qytetarët me vullnetin e tyre të lirë të sillnin çfarë të mundeshin, kryesisht bazohemi në nevojat për ushqime dhe për veçmbathje. Gjithashtu dhe fëmijët sollën mund të themi dhe lodrat e tyre për t'i dhuruar fëmijëve të cilët ishin të prekur nga ky fenomen që ndodhi ditën e djeshme. Sa firma janë përgjigjur thirrjes tuaj? Atëherë, thirrja ka qenë e hapur, është bërë në rrjetet sociale dhe nuk është parë me një target grup të caktuar, por mund të themi që bizneset e janë bashkuar, qytetarë të lirë, si gjithashtu dhe punonjës të institucioneve të vendit. Tirana kishte formalisht sot një ditë pa makinë, por qytetarët pohonin se do të donin shumë që kjo të ishte një ditë pa tërmet. Të gjithë kanë sytë dhe veshët tek ekspertët e sismologjisë, të cilët nga ana tyre kanë regjistruar gjatë 24 orëve 10 lëkunde tërmeti më të lehta. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë. Presidenti i Kosovës, Hashim Thaçi, tha Zërit e Amerikës se qeverit mund të vinë dhe të shkojnë, por marrëdhëniet e Kosovës me Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimin Evropian nuk do të cënohen asnjëherë. Presidenti Thaçi bëri këto komente në një bisedë me kolegun Burim Koçuli në Iowa, ku ai vizitoi gardën kombëtare, asamblenë e përgjithshme të këtij shteti amerikan dhe takoi guvernatoren Kim Reynolds, si dhe student nga Kosova. Presidenti Thaçi tha se pas zgjedhjeve të parakohshme parlamentare të 6 tetorit, Kosova duhet të formojë shpejt një qeveri të re që do të përballet me sfidat që presin vendin. Por fillimisht do jenë prioritetet e brendshme dhe pastaj do të diskutohet edhe për mundësitë e tejkalimit të gjitha pengesave për vazhdimin e dialogut, që të mos jetë pengesë as Kosova e as Serbia. Bisedimet janë pezulluar që nga nëntori i vitit të kaluar, kur Kosova u vuri tarifa prej 100% mallrave serbe, në shenjë kundërshtimin ndaj qasjes së Serbisë ndaj shtetësisë së saj. Beogradi kushtëzon rifillimin e bisedimeve me heqjen e tarifave. Presidenti Thaçi tha se duhet një debat i brendshëm sa u përket tarifave në të cilën duhet të përfshihen edhe partitë politike, qeveria, parlamenti dhe shoqëria e Kosovës. Shtetet e Bashkuara kanë kërkuar në vazhdimsi pezullimin e tarifave, ndërsa Bashkimi Evropian heqjen e tyre për të rihapur bisedimet me Serbinë, por qeveria në largim e Kosovës i ka rezistuar kësaj trysnie, duke nxitur shqetësime për cenimin e marrëdhënieve me aleatët e saj. Qeverit mund të vinë dhe mund të shkojnë, por raportet tona me SBA dhe Bashkimin Evropian nuk do të cënohen asnjëherë. Ai beson se emrimi i zotit Matthew Palmer si i dërguar i posaçëm për Ballkanin Perëndimor është mesazh i qartë se Shtetet e Bashkuara do të jenë aktive në rajon dhe në procesin e bisedimeve Kosovë-Serbi.
Zoti Palmer i tha këtë javë Zërit të Amerikës se Shtetet e Bashkuara duan një zgjidhje që të jetë në pronësi lokale, që të jetë e shndrueshme dhe e pranueshme për të dyja palët. Presidenti tha se vetëm një marrëveshje që çon në njohje të ndërsjell ka kuptim për popullin e Kosovës. Natyrisht se në kuadër të dialogut dhe negociatave që do të zhvillohen, do të ketë opinionet të ndryshme, të cilat unë mendoj se në fund do të rezultojnë me një marrëveshje përfundimtare historike me njohje reciproke. Presidenti tha se asnjëherë nuk ka qenë në tryezën e bisedimeve mundësia e ndryshimit të kufive, ide që ishin hedhur në verën e vitit të kaluar, si mundësi për të arritur një marrëveshje ndërmjet palëve. Presidenti serb Aleksandar Vučić ka theksuar se angazhohet për një vënje kufiri ndërmjet serbëve dhe shqiptarëve, që nënkupton ndarjen e Kosovës, ndërsa presidenti kishte hedhur idenë për korrigjim kufiri që nënkupton sipas tij bashkimin me Kosovën të luginës së Preshevës, një rajon me shumicë shqiptare në jug të Serbisë. Kur nuk ka qenë tryezë ndryshimi i kufive, integriteti territorial i Republikës së Kosovës është i pacenueshëm. Gjithë ata që kanë folur për ndryshim të kufive të Kosovës kanë prezentuar një mashtrim për opinionin publik me karakter elektoral. Territori i Kosovës është i papreshëm, por gjithmonë respektoj të drejtën e Preshevës me të veçët Bujanosit i bashkangjitën e Republikës së Kosovës, pa u cënuar as një centimetër e territorit të Republikës së Kosovës. Të gjitha të opinionet tjera janë të gënjeshtra. Vazhdimi i bisedimeve mund të pritet pas zgjedhjeve në Kosovë dhe diplomatët shpresojnë që kjo të ndodhë para se Serbia të hyjë në periudhën e zgjedhjeve që mbahen në pranverën e vitit të ardhshëm. Për Zërin e Amerikës, Burim Gojuli, Iowa. Qytetet e vogla në jug të Shqipërisë, megjithse po njohin investime, nuk po arrin të sigurojnë një jetesë të qëndrueshme për banorët. Në Emalia, i dikur një qytet minatorësh, qindra prej tyre nuk e kanë marrë statusin e premtuar nga qeveritë. Varfëria dhe papunësia vijojnë të thellohen, ndërsa autoritetet vendore përballen me sfida financiare për të siguruar shërbimet. Korrespondenti Raimond Kola sjell hollësitë. Qeveria shqiptare investoi rreth $1 milion në Memalia me shpresën se ristrukturimi i sheshit të qytetit dhe disa projekte të tjera të vogla do të nxjisnin biznesin dhe zhvillimin dhe do të përmirësonin jetën e banorëve. Investimet përfshin edhe disa zona të kësaj bashkie, kryesisht në infrastrukturë dhe objekte shkollore, por banorët thonë se jeta nuk ka ndryshuar. Ish-minatorët që vijojnë të përbëjnë pjesën më të madhe të familjeve shprehen mjaft kritik ndaj qeverive që nuk kanë mbajtur premtimin për dhënien e statusit të minatorit. Sulometa i thotë se punoi rreth 30 vite në minier dhe tani merr rreth 14.000 lekë pension në muaj, me të cilin nuk mund të përballojë jetesën. Kanë shpur minatorët me 3-4 turne, thotë, me autobus të vjetër. Merim thotë 100 punëtor. Edhe shqyqy s'kejmë patur aksident me minatorë, thotë se ishim edhe të parë gjumur, se të berim 2 orë gjumë natë, vinim në orë 3 të natës, në 5 ngishim prapë. Edhe tani pension që marrën, thotë ishtë turbi botës, marrin 120.000 lekë. Mushkrit tona edhe sot janë me qymir, nga qymiri që shkarkonin me njëherë. Na gënjejnë vit pas viti për statusin e ish-minatorit, por s'kemi me se t'jetojmë, thot ai. Ndërsa Shkëlqim Erdani punoi 18 vite në minier dhe thot se nuk është optimist për statusin e minatorit. Qeveritarët, thot ai, shikojnë hallën e të ardhurave të tyre dhe jo të ish-minatorëve, ndërsa sindikatët i kanë mbraktisur. S'duan ata se deri sa pi ndryshe ashtu po them. Kanë hallë të hanë për vetë. Ata shikojnë të ardhurat e tyre, nuk shikojnë atë minatorët. Gjolek Deda i thotë se qeveria investoi rreth $1 milion për sheshin, por banorët kishin nevojë për investime që do të përmirësonin jetën e tyre. Me 1 miliard lekë do bësh lule. Lule do shikojshin ata hallexhit, që janë fokarej, edhe këta i hodhën këtu pllaka. Mirë edhe pllaka, nuk se pse janë keq, po ne jemi keq për bukë. Një papunësi e papar. Do të shteti vajti 190 e deri më sot në 2020 nuk është vendor. Të hapet një punishte, të hapet një rrobajtëpsia, të hapet një shejtan, që të përmirësoni 100 veta, 100 gra. Ndërsa Ibrahim Yçi thotë se qyteta që dikur kishte 5.000 minatorë dhe prodhonte rreth 500.000 tonë gjymërguri, tani vështirë të ofrojë mundësi jetese ndaj dhe banorët largohen. Sipas tij, statusi për ish-minatorët do të ndihmonte familjet që kanë mbetur. Se kemi marrë atë që na takon.
Për shembull, një minator mund të marrë 200-230.000 lekë në muaj. Kryetari i Bashkisë me Malia, Gjole Guci, thotë se papunësia është problemi më i mpret. Niveli i punësimit në bashki është jo i kënaqshëm dhe ne po punojmë në disa ndërmarrje fason për t'i afruar në qytet dhe për të bërë normalisht në vendim të Këshillit Bashkiak gjitha hapësirat edhe të krijojmë lehtësinë e nevojshme për të hapur ndërmarrjet kundrejt zero taksa, kundrejt shumë shërbime që bashkia do t'u azerojë me vendim të Këshillit Bashkiak. Zoti Guci thotë se 2 investimet të domosdoshme do të rrisnin komunikimin në zonat malore të kësaj bashkie. Prioritet të bashkisë me Maljet është rruga Agjenci e Luftëtisë Izvor, që ka filluar një fazë, një lot i parë projekt dhe ne do kërkojmë që të shkojë deri në Izvor si rrugë, dhe rruga nacionale nga Qafa e Këçaku deri në Berat. Qyteza e vogël vlerësohet se ka humbur rreth 70% të banorëve që pas mbylljes së minierës, të rinj pothuajse janë larguar. Edhe këtë vit në disa zona rurale u shfaqën vatra të kultivuara me marijuanë. Analistët vendor vlerësojnë se kjo qyteze e vogël, si shumë zona të tjera të ngjashme në Shqipëri, për t'i shpëtuar braktisjes do të kërkon të hapa konkret që do të përmirësonin punësimin dhe zbutjen e varfërisë. Për Zërin e Amerikës nga Memaliej, Raymond Kola. Malësia e madhe është zona ku kultivohet dhe grumbullohet pjesa më e madhe e bimëve aromatiko-mjekësore në Shqipëri, që eksportohen kryesisht në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Fermerët e kësaj zone, por dhe ekspertë organizatës CNVP që po i mbështet, shprehen se sipërfaqja e mbjellë me bimë aromatiko-mjekësore mund të zgjerohet, por kërkohet subvencionim nga shteti për fermerët, si dhe lidhja e kontratave disa vjeçare që garantojnë prodhim të qëndrueshëm. Korespondenti i Zërit Amerikës, Plum Sulo, njofton. Në Malësi të Madhe, pjesa më e madhe e familjeve merren me kultivimin e bimëve aromatiko-mjekësore, burimi kryesor ky për ekonomitë e familjeve të tyre. Malësia e Madhe është qendra kryesore e prodhimit të këtyre bimëve në Shqipëri, të cilat eksportohen thuajse plotësisht në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Fermeri Sokol Zenela i thosë se ka mbjell me sherbel dhe levant 25 dynim tokë, por luhatja e çmimit të blerjes nga viti në vit po e dëmton prodhimin e fermerëve të Malësisë së Madhe. Levanta ka kanë 4.000-5.000 lekë kilja. Ka 1.000 lekë kilja, si mjetë kanë lujt i fije kanë qupë dhejtë ka 2.000 lekëshi. Shërbele ka kanë dhejnë 2.200 lekë kilja, thash 1.200, 1.300 maksimumi. E verës, përse virës ata e qojnë dhejnë 900 lekë, 1.000 lekë, 800 lekë, si të zonë, këtë popola, këtë brasë nështë. Kështu që, na i subvencion s'ka na marë, si me thamë, prej shtetit asë gjohë heqë, për me qitë të në bimë, si me thamë, me i prashitë, ose me i vunë nare herë, si fillim kur puno toka me i mullë herë, nuk në kanë nëjtë subvencion heqë. Ka nërë, si me thonë subvencione ka nërë, po i mundi kanë marë, si me thonë bezam në tonë këtë zonë, marëzisë mëve, 10 vetë, 15 vetë. Vitet e fundit, në Malësi të Madhe janë ngritur disa qendra të rëndësishme të grumbullimit dhe përpunimit të bimëve aromatiko-mjekësore. Me styre është edhe firma LNL me pronar Det Stërkaj, i cili thosë se ka përfituar nga subvencione shtetërore për ndërtimin e magazinës dhe blerjen e makinerive. Këtë biznesin e kam nisë para në 2015. Kjo është e rëndësishme sepse Malësia e Madhe po tush me këtë biznes handbuk, me të bimë handbuk. Pa ka të ardhët Malësia e Madhe për e këtyn e bimëve. Se vitin e kaluan, se këtë vit ashtë s'ka në gëmullu, në kam marrë rrëth 300 tonë. Ollë vit ashtë s'ka marrë 300 tonë, 320 tonë. Pa unë vejmë prapë në vazhdim për me marë. Pa unë kam nalë për shumë prodhimin, për me vazhdua marrin. Kam nalë eksportin, ala s'jam të punon për... Kam fillu me punon për eksportin, po ala s'kam një zjanë. Një program i organizatës CNVP i mbështetur nga ambasada suedeze në Shqipëri, po synon zbutin e varfërisë përmes rritjes së të ardhurave të fermerëve që merren me bimët aromatiko-mjekësore. Mark Krupa, ekspert për zhvillimin ekonomik në programin CNVP, thosë se po mbështeten fermerët dhe grumbulluesit përmes prezantimit të praktikave të reja që ndihmojnë përmirësimin e procesit të prodhimit, marrëdhëniet kontraktuale fermer-biznes, duke u bërë edhe konkurrent në tregun rajonal. Është e nevojshme që të ndërhyet, sidomos me mekanizim, me infrastrukturë për kujdesin e bimëve mas vjeljes, siç janë magazinimi, tharja, dhe njëkohësisht edhe një siguri në treg. Akoma fermerët tanë vazhdojnë që të tregtojnë produktet e tyre pa kontrata afatgjata,
pa lidhje kontraktuale të qëndrueshme, pra që në qoftë se ky produkt mbillet, atëherë ka dhe një siguri për shitjen e tij në vazhdimsi, jo vetëm në 2 vitet që vijnë, por ndoshta edhe në 5-6 vitet që vijnë. Malësia e madhe, sipas ekspertit të rrupat të CNVP-s, ka mundësi për zgjerimin e sipërfaqes së kultivimit me bime aromatiko-mjekësore, por për këtë kërkohet një politikë më e favorshme dhe mbështetje financiare nga shteti. Këtu ka shumë sipërfaqe që mund të mbillen akoma, janë 6.000 aktualisht, por mund të mbillen edhe disa mijëra të tjera. Dhe subvencionimi direkt i fermerëve, sidomos për punimin e kësaj toke mjaft ashpër, është një tokë e ashpër që mund të japin prodhim të mirë. Dhe vetë qeveria, vetë institucionet tona duhet të përqendrohen drejt këtyre sipërfaqeve që përdorimi i tyre është shumë i limituar, por jep mundësinë përmes këtyre kulturave që të gjenerojnë të ardhura. Prandaj duhet të targetohen, të asistohen fermerët financiarisht, qoftë edhe financiarisht për zgjerimin e këtyre sipërfaqeve me bimë medicinale, por edhe në mbështetjen e mekanizmit në sisteme për tharjen e produkteve, për mirëmbajtjen e këtyre produkteve, mbasi të vilen derisa të transportohen tek eksportuesit. Bimët aromatiko-mjekësore kanë peshë të rëndësishme kryesisht në eksportet shqiptare drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Malësia e Madhe, si zona kryesore e prodhimit dhe grumbullimit të këtyre bimëve, vazhdon të ketë nevojë për mbështetje si nga struktura shtetërore, ashtu edhe organizatat e huaja që mbështesin zhvillimin e bujqësisë në Shqipëri. Për Zërin e Amerikës, nga Malësia e Madhe, Pëllum Sulo. Në Ulqin u mbajt festivali ndërkombëtar i filmit Seanema me pjesëmarrjen e gati 40 filmave të zhanreve të ndryshme nga rajoni Evropa dhe bota. Në festivalin e këtij viti dominuan projektet filmike ndërkufitare mes Italisë, Shqipërisë dhe Malit të Zi. Korrespondenti i Zërit Amerikës, Alisale, njofton. Në festivalin tradicional të filmit në Ulqin u shfaqën rreth 40 filma artistik të shkurtër dhe dokumentar nga rajoni Evropa dhe bota. Në festivalin e sivjetshëm dominuan projekte ndërkufitare filmike ndërmjet Italisë, Shqipërisë dhe Malit të Zi. Kemi kinematografin e rajonit të Puljas në fokus, kinematografin shqiptare, kemi bashkëpunim me Akademinë Europiane të Filmit dhe një bashkëpunim me delegacionin e BE-s. Festivalet tashmë janë si tip në mund quhem edhe mjete që e përdorin komuna apo qytete në përbot për të shkaktuar një rigjenerim urban. Festivali vlerësohet për mundësinë e bashkëpunimit në fushën e kinematografisë dhe promovimit të idesë së njohjes së ndërsjellët mes vendeve të rajonit dhe me zherë. Duke qenë që është viti 5-6 vit, është gjë e mirë e këtij festivali që po zhvillohet. Ndërkohë ne kemi konstatuar që kemi shumë pak bashkëpunime me Malin e Zi, dhe kjo është një çudi sepse jemi shumë afër. Dhe po i shfrytëzojmë këto festivale që të krijojmë një lloj familiariteti, të njohim kulturat tona të përbashkëta, të ndërgojmë filmat të ndërsjellët. Janë 3 filma shqiptar në këtë aktivitet. Edhe mendoj që bashkimet e artistëve i ndriçojnë njerëzit më shumë se sa bashkimet e politikanëve, sepse arti në një farë mënyrë thot më shumë të vërtetën se sa politika, kështu që nëpërmjet artit mund të bashkëpunojmë shumë herë më mirë se sa nëpërmjet politikës. Dhe unë jam partizan i kësaj, duke qenë dhe vetë artist, domethënë jam partizan i kësaj. Aktorët e festivalit e cilësojnë se një ngjarje të rëndësishme kinematografike që organizohet në Malë të Zi. Ky festival sipas tyre ofron tema interesante filmike, ku të kalohen kufit dhe ofrohen kulturët. Tema me të vërtet interesante, tema problematike të vendeve të cilat kalojnë situata ose kanë kaluar dhe së afërmi gjithë 10 vjeçarin e fundit, tema të vërtet të rëndësishme me peshë emocionale, me peshë historike, kështu që besoj që do të jenë vepra filmike që do të kenë vetë vërtet dhe frekuentim edhe interes për spektatorin. Përmes artit kinematografisë, përmes këtij festivali te kalohen kufit, afrohen njerëzit me njëri tjetrin, kuptohen njëri me tjetrin. Kjo është pra, po them ajo, që qyteti i Ulqinit nuk mendoj se duhet mjaftohet vetëm me një sezon turistik. Po ofron shumë mundësi. Është një qytet që ndodhet në kufi me një shtet tjetër dhe është qyteti urë që lidh lindjen dhe perëndimin. Qyteti i Ulqinit është qyteti urë që lidh lindjen dhe perëndimin. Dhe pikërisht ky festival e ka, them kështu, me tematika që trajton e çon edhe më përtej. Aty ku ne duhem të shkojmë, drejt integrimeve evropiane. Për çdo vit programi i festivalit të filmit sinema ofron shikuesve filmat më të rinj nga rajoni dhe bota, me programe të veçanta shtesë që bëjnë të njohura të drejtat e njeriut, tolerancën dhe pranimin për grupet e marginalizuara të shoqërisë. Për Zërin e Amerikës nga Ulqini, Alisalej.
Analistët thonë se ekonomitë në zhvillim mund të përballen me pasoja nga tronditit që vijnë nga Britania, e cila mund të largohet nga Bashkimi Evropian pa marrëveshje. Ndërsa Evropa dhe veçanërisht Britania do të goditeshin më shumë nga një Brexit pa marrëveshje, efektet në rrugët tregtare globale dhe në zinxhirët e furnizimeve mund të kenë pasoja shumë përtej kontinentit. Brexiti do të ndikojë jo vetëm në marrëdhëniet e Britanisë me Bashkimin Evropian, por edhe me qindra vende të tjera me të cilat Britania aktualisht bën tregti me kushtet e BE-s. Londra ka negociuar marrëveshje të reja tregtare pas Brexitit me disa vende, përfshi vendet e Amerikës Qendrore, Zvicrën dhe Korenë e Jugut ndër të tjera. Por kjo lë pezull tregtin me qindra vende, duke filluar nga ato me ekonomi më të vogla, e deri tek gjigantët si Japonia dhe Kanadaja, me cilët bashkëpunimi tregtar do të kryej sipas kushteve të Organizatës Botërore të Tregtisë pas një Brexiti pa marrëveshje. Dhe arritja e marrëveshjeve të reja tregtare nuk do të jetë lehtë. Shumë vende me të cilat përpiqemi të bëjmë marrëveshje tregtare do të na thonë, po, kjo do të ishte shumë mirë, do të dëshironim të dimë se cila do të jetë marrëveshja juaj me BE-n përpara se të nënshkruaj një marrëveshje të re me ju, kështu që të gjitha rrugët të çojnë në Bruksel. Një pasiguri e tillë nuk i ndihmon vendet që eksportojnë mallra në Britani. Kenya eksporton lule, fruta dhe perime në Britani me një vlerë totale $400 milion në vit. Bangladeshi eksporton malla me vlerë deri në $4 miliard në Britani, që tregtohen aktualisht sipas rregullave preferenciale të BE-s, të cilat kanë tarifa zero ose të ulta për malla nga vendet në zhvillim. Një Brexit pa marrëveshje ka të ngjarë të nënkuptojë ndërprerje të furnizimeve me mallra nga jashtë. Problemi është se kjo do të shkatrojë preferencën që disa nga këto vende marrin. Për shembull, avantazhi që një vend i tillë si Bangladeshi dhe Kambodgja kanë ndaj produkteve të caktuara, sepse ato kanë qasje me tarifa më të ulta, do t'i hiqen. Duke folur muajin e kaluar, kreu i Bankës për Zhvillimin e Afrikës paralajmëroi se ndërthurja e një Brexiti pa marrëveshje me luftën tregtare shëbakin po godasin ekonomitë afrikane. Kapaciteti industrial ka rënë ndjeshëm dhe kështu kërkesa edhe për produkte edhe lënë të parë nga Afrika do të bjerë dhe më tej. Efekti një Brexiti pa marrëveshje mund të sjellë pasoja të rënda në ekonomitë afrikane pasi kërkesa për produktet e tyre dobësohet nga Kina. Ndërkohë Britania është duke shtuar përpjekjet e saj për marrëveshje të reja tregtare, me ministra që do të vizitojnë Zelandën e Re, Australinë dhe Japoninë këtë javë. Shumë prej kompanive të këtyre vendeve kanë investime të mëdha në Britani dhe kanë frikë nga ndikimi kaotik i një Brexiti pa marrëveshje. Në përgjithësi për ekonomitë më të vogla, ndikimi ka të ngjarë të jetë më pak i rëndë. Një Brexit pa marrëveshje do të ishte më pak shqetësues për vendet afrikane dhe vendet në zhvillim, përveç atyre vendeve specifike që bëjnë shumë tregti me Britaninë. Dhe kjo për faktin se Britania ka humbur shumë gjatë viteve rëndësinë si destinacion i eksporteve për shumë nga këto vende. Një Brexit pa marrëveshje do të godasë ekonomitë e shumë shteteve të BE-s, si Irlanda, Gjermania dhe Olanda, por analistët thonë se Britania është ajo që do ta ndjejë në mënyrë të pashmangshme ndikimin më shumë se të gjitha vendet e tjera. Ishin këto materialet e përgatitura për ditarin e sotëm. Ditarin mund ta ndiqni drejt për drejt në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com, si dhe në Facebook. Natë mirë dhe mirupafshim.